Një organizatë serbe merë përsi për, si për shpërtimi në Mitrovic, organizata serbe Berli Orlovi, Shqiponja të Bardha ka marë përgjejsin për, për sulmin e javës të kaluar në selin e partis republikane shqiptare në veritë Mitrovicës ndarë. Nga kjo shpërtimi fuqishëm u plagosën dy shqiptarë dhe u shkaktuan dëme të mëdha materiale. Si pas agjensisë pavaru Beograda se beta, përgjejsia është marë për mes një telefonate anonime në kshilin kombëtar serbë në Mitrovicë. Kjo është një organizat e re në hapsirën tonë që kërkonë ndërmarje më radikale ka deklaruar përfaqësuesi i Këshillit Kombëtar Serb në Mitrovic. Ndërko, Umnik ndërpret bashkëpunimin me spitalin e Mitrovicës. Autoritetet e OKB-së në Kosovë kanë ndërprerë bashkëpunimin me spitalin e Mitrovicës pasi personeli serb nuk ka pranuar të punojë me mjekët shqiptar. Administratori i OKB-së në rajon Stefano De Mistura tha se 700 punojnë si të serbë të shëndecisë e këti spitali, po punojnë si pas porosive të Beogradit. Serbët kanë dëbuar nga spitali Mitrovicës të gjithë mjekët dhe pacientët shqiptar. Pas incidenteve të fundit në disa rajonet të Kosovës, policia e omniku dhe forcat e këforit kanë intensifikuar masat e siguris në Prishtin dhe gjatë natës, kërë qytetin bikyret edhe nga helikopterët. Zëdhën si këforit, Filip Anido ka deklaruar se për të vendosu rendin dhe sigurin në vënd, operacionit e kontrolit të shtuar do të vazhdojnë edhe mëtej.